până fabric. Sofrave kosovare pritet të ushtohen prodhimet e miellit. Kjo pasi gruri pagoi goxha mirë këtë vit. Adresa e shumicës së fermerëve të vendit për shitjen e këtij prodhimi bujqësor është MC Losi, i njohur ndryshe edhe si kryehambari i Kosovës. Ne kemi hapur dyert e bashkëpunimit si shumë vite më radh për të gjithë fermerët të cilët merren me kultivimin e grurit. Sa i përket parashikimeve të cilësisë të rendimentit, vitin këtë vit janë shumë të mira, cilësia është shumë e mirë dhe rendimentet e grurit janë shumë të larta. Kjo po arritet po bashkëpunimit që e kemi ne si kompani me fermerët, duke mbështetur ata me të gjitha nevojat e tyre për kultivimin e grurit. Në MC Losi thonë që këtë vit u tejkaluan krejt parashikimet për sa i përket grumbullimit të grurit. Gjigandi i Xhorxhës pret që mbi 20.000 fermer t'ja besojnë të korrat e veta. Sa i përket pjesës e grumbullimit të grurit, si vjet parashihet që të thyen të gjitha rekordet e grumbullimit të grurit për shkak të sasisë së madhe dhe për shkak të interesimit shumë të madh të fermerëve që të sjellin grurin kualitativ në kompaninë tonë. Fermerët thanë se janë të kënaqur me cilësinë, por edhe rendimentin e lartë të grurit këtë vit. Sipas tyre, MC Losi është zgjidhja më e mirë për shitjen, por edhe ruajtjen e produktit të tyre. Po i bëllë që e merë o burë, se ku me qutash? Ajo është numër njëher, 50-60 në lashti, kur dush e morësh prapë. Qëfar dush mundësie, ndesh 1000, ndesh kronën, ndesh 500, ndesh 400, qëfar dush mundësie ta plëtsën, ndesh me ta ble. Në MC Losi, thanë se ofrojnë kushtet të mira për të bler grur dhe se janë të hapur për gjithë fermerët.